Nëse buzëqeshja do të ishin njësi amatse, atëherë do të mund të konkludonim se mbledhja e dytë informale e qeverisë së majtë u mbyll me sukses. Kryeministri i Ardhshëm Edi Rama me një takim prej afro 4 orësh para ditën e së martës mbylli takimin e dytë dytitor të qeverisë së re, mbledhje e cila u mbajt në Hotel Koloseu në qytetin e Shkodrës. Mësohet se në takim kanë vijuar diskutimet për programin qeverisës, marrjen e detyrës së qeverisë së re gjatë muajit shtator dhe prioritetet e secilit dikaster për 100 ditët e para. Burimet Ora News tanë se një pjesë e ministrave kanë raportuar për prioritetet e kësaj periudhe, masat e ndërmarra prej tyre për ngritjen e stafeve dhe strukturave përkatëse. Pjesë e diskutimit kanë qenë edhe buxhetet sipas çdo ministrie. Vetë kur socialisti në një postim në profilin e tij në Facebook e vlerëson kabinetin si një skuadër të gatshme për të merituar besimin e 23 qershorit. Vendosën në Shkodër piketa të qarta për 100 ditët e para, si edhe për 300 ditët që do të përcaktojnë natyrën e qeverisjes dhe cilësinë e marrëdhënies me njerëzit. Mbledhja e Shkodrës njësoj si në Vlorë ka qenë hermetike për mediat, por këtë herë kur socialisti Edi Rama u tregua do lëshuar me median e përmes tyre edhe me qytetarët, duke ofruar në faqen e tij në Facebook një set fotografish që tregojnë ministra të shpenguar mes bisedash dhe buzëqeshjesh. Projekti përfundimtari i programit 300 ditor të të majtëve do të shpaloset në kuvend gjatë javës ardhshme, pasi të një sesion i ri parlamentar dhe qeveria Edi Ramës të mandatohet nga presidenti i Republikës.